Na trajtojnë edhe pacientët si si autoshkollë. Po do ta shohim nesër. Hajde mi serve. Opa, ale si. Yes, yes. Thank you. Hey, mjeshtër, përshëndetje. Si jemi? Si kalon ti mirë? Shumë mirë. Ti si je? Ja, të kisha të të ftuar sot edhe regulova fjokët. Se ti isha kështu korrekt, mora në gjakë. Jo, edhe unë jam regulluar, jam pispilosur. Atë Vasili, se hishti atë Vasili, në? Shumë jo, shumë jo. Si kalojnë dita? Ti e trajner të akademia atyre, a? Si the? Je trajner tek Akademia e Biznisit të Agnës? Agna Leadership Academy, po. Në Akademi, ok, perfect. Uroj që t'jem edhe unë atje, uroj shumë, ja, po përdojmë, me lutje. Ok, mu më në vënoha se mora këtë, shumë këndim, po të kasi që nice. E njohë. Shiki, shumë shkurt, unë të njohë shumë mirë, je mentori jonë një meditimit edhe neve kemi bërë edhe atë unisëm për botë 3 vitë heshti, po ja sot i bëjmë dëshirë, një skuar jonit, a i e boni u se bona, se kur e bërë e tia tia u si sa do. Po, shkurtimisht, unë desha dhja lidhje me si u bërë e ti mjeshtër meditimi, si ndodhi që ndodhi, qari që ajo bop, ajo kreshi që ti bërë dhe shkove u licenësove të osha e tjerë. Pra si fillon? Shka, nuk mund të vendosësh edhe të thuash unë të bëhe mjeshtër meditimit. Dhe më thonë, nuk ndodhë në këtë format. Zanafila e një përvoje të tilë i ka rënjët që në fëmirin time. Që atëherë edhe unë për vetën, por edhe të tjerët, njerëzit që më rethonin, me ndoni se diçka mistike është në brendit të këti njeriu, edhe unë besoja në atë se që nga fillimi, se nuk jam i rastësishëm këtu, edhe kam diçka specifike, subtile në brendin time, dhe këtë një ditë unë do të përcjellit e këtë tjerët. Besoja në atë se energjia, shpirti është gjithë kundi, gjithka është e mbështjelur nga kjo lloj energjie universale, si kafshët, drunjt, bimët, mali, qielli, shikoja gjithkundi energji. Më thonë, fatmirësisht që atëherë, pa mësuar asgjë, e kam pranuar konceptin e mos ekzistencës së ndarjes, sepse ndarja në kontekstin spiritual dhe universal nuk ekziston, ekziston vetëm si koncepti mendjes, mendja krijon fragmentet, ndarjet dhe gjërat të tila. Po kjo, këto kanë qenë disa parametra që nga fillimi, për të cilat unë nuk kam qenë i vetëdijshëm. Pastaj pjesa tjetër ka qenë tendenca dhe oreksi për të izoluar në vete, për të tërhequr në qetësi, për të qëndruar me veten. Edhe kjo ndonjëherë në familje shkakton të edhe një lloj sikleti, pse ki hesht, pse ki nuk komunikon kur kemi diçka, ndonjë manifestim ose diçka, i preferoja më tepër të tërhiqem në vetvete, edhe pse dukesha si, të them pak si lujtun, si qmendur, por notat, ajo i qetësonte edhe prindët edhe familjarët e mi, sepse notat i kisha super nota në shkollë. Dojnë, ki nuk mund tjeti qmendur, sepse notat i ka të mira, dhe kjo që bënë që tërhiqet shkon malë, se shkon flet me drurin, më doli emri atër se djali i Nexhatit, babaim indjerit, është quajtur Nexhat, dhe thonin, djali i Nexhatit, a i den në fush dhe flet me drurin, o bobo, dhe kjo i kështë hi edhe mamit në vesh, dhe një ditët e rastisa mamin duke qarë, tha, qëka nuk në regull me ti? Tha, jo, gjithë shka është në regull, po më kanë thonë se ti flet me drujt. Tha, jo, nuk flasë është me drujt. Po, jo, të kam pa, tha, po ato nuk e kam pa, se pas drunit kishë një njëri tjetër, unë fillise me njëri, jo me drurit. Aha, tha, ashtu pas ka tjenë puna. Që që kanë tjenë tisa situata në fëmirin time. Me një fjalë për të rumbullaksuar,
sepse unë përmenda disa raste ekstreme për të rumbullaksuar rënjët e të bërit një mjeshtër më vonë që ndrojnë në fëmirin time. Pastaj pata fat në Zvicër duke u marrë me artet marciale të njohë dhe mjeshtrin e madh të arteve marciale, samurajin Hiromu Shizuki, i cili praktikonte në çdo trajnim seancat të meditimit, dhe aty fillova të shkoj në thellësi dhe pastaj para disa viteve, 3 vite radhazi, shkova në Indi tek qendra e Oshos, ashrami i Oshos, dhe aty pastaj pas 3 viteve, duke qëndruar nga 45 ditë, u certifikova për mjeshtri meditimit dhe i hipnoterapisë. Wow. Po mirë, ti më thua mua që nuk u bëm me plan, pa ti nuk u vendose që shiko, ndodhi kjo gjëja dhe unë do të bëj këtë gjë. Jo, erdhi fare natyrshëm jo. Si thirrje e brendshme. Unë vetëm ti mirë the si thirrje e brendshme, por unë nuk mundesha ta definoj si thirrje e brendshme. Ishte thjesht një apel që unë të mos ndaloj. Në fakt nuk kish nevojë mua të motivoj askush që unë të dal në natyrë, që unë të qëndroj me veten. Nuk ish një motivim intrinsik, si që quen shkenca, një motivim që vjen nga brenda dhe nuk ish nevojë që të inspirohesh nga jashtë. Diçka vazhdimisht të më thoshte se ke për të eksploruar plot, edhe tani në këtë format të eksperiencës që kam, e kam të qartësuar se kjo ka qenë zëri intuitës atëherë, që gjithmonë të ngacmon të... Okay. Ti të lëvizësh në një drejtim të caktuar, respektivisht drejtimi drejt vetës. Super. Ka ardhur Zana Krasnigji, Erioni, Napoloni edhe Besniku. Zanën e kam mike, është një mike në rëshurë. Mjesër, unë kisha dëshirë nëse mund dhe të lejo, nëse në lejohet, të ndaje ndoj një situatë me, unë e di që ti bën edhe seanca terapie në Zoom, një kam qenë edhe unë, kam qenë. Edhe... tregove! Tek familja jo, më ndryshon shumë gjëra për mirë. Doja të dija në një rast specifik, pa përmendur emra pa tjetër, që ke pasur në një rast që ti ke ndihmuar një person edhe si tua shfalja asaj terapistën dhe ose këshillave të tua, ai ndryshoi, domethënë, e kaloi atë gjendje të vështirë cilën kalonte. Po, janë shumë raste, mirë, unë me plot krenari... Ai më pikant. Më pikant ka qenë ku kam shpëtuar jetën e një gruaje e cila më mori në telefon, ishte në balkon, në katin e 5, edhe për hir të respektit që kishte ndaj mua dhe seancave që kishim bërë ne, të cilat fatkesisht nuk ishin të gjata, me që edhe koha nuk lejoj, ajo më merr në telefon dhe vetëm që të më shpalos faktin se gjendet në katin e 5 dhe të më falenderohet mua se i kam ndihmuar shumë, mirë po rrethanat bëhe fjarë për një ishtë dashurin e saj, nuk ka ndryshuar, gjithka është përkecuar dhe fanderit mjeshtër që ti më ndimove, por ja bota ka njërës të qi dhe kjo gjo nuk ka sens. Edhe unë kam bërë... Ajo që vendosur të... Ajo që vendosur të jetë e fund, jetës? Shiko, unë kam qenë në Zvicër, personi ka qenë në një vend, nuk përmendi edhe vend, në Shqiptarikë. Qa moshe ka pasë? Edhe unë i thash kështu, telefonatën e kom marë, pa u futën në detaje, e kom marë në muajin shkurt, kur unë isha në Zvicër, edhe pas jenë dëgjova, ajo duke qarë, duke bërë, thashe, di qfarë. Tha, mos më thuaj, mos bëj vetë vrasin, se jam deri këtu. Thashe, jo, nuk të them, nuk të përzien, thashe, po të them një gjë, me që më respekton, a ka mundësi të më presësh deri në maj, që ta bësh në maj vetë vrasin, sepse një vetë vrasin duhet që... E, shumë trigi, e? Po, edhe kjo ndikoj, nuk isha i sigur se do ndikoj, për ishë një strategji që mua më duk funksionale, edhe pas një bisede të shkurtur, tha po, tha, do të pres, tha po, nuk vjet në diskutim vetë vrasje, im thash, jo, nuk të thash për atë gjë, ti mund bësh çfarë duash me vetën tënde, me që me respektojnë mua, edhe që të ngelim miq edhe në amshim, thash, kam nevojë që një herë të flas me ti, pastaj bën ti çfarë të duash. E po mirë, tha, po me kusht që mos më thuash, mos bëj vetvrasje. Tash Zoti na ruaj, bën çfarë duash.
Dhe pastaj, wow, kur jemi takuar në maj, në vendinjën e saj, ajo erdhi bashkë me familjen, edhe me vajzën e saj, 9-vjeçare, edhe momenti më emocional, ku mua më shpërthien lotët, ishin kur ajo i u drejtua vajzës dhe tha, shiko me mamin, që ti sot ke një mama, është shkaktar Shek Juseni. Wow. Për këtë, ki është shkaktari që unë sot jam mamaja jote, sepse nuk dhe isha. Kjo që bon familia një feste, diçka, sot është ajo shumë mire konsoliduar në shoqëri, madje ka filluar një karrierë në një shtetë jashtë, edhe ajo që më kënaq zemrën, thot, ti të jesh miku imi përjetëshëm. Wow. Kjo është një nga rastet ekstreme që kom pas, dhe që më bon të ndihem kërna. Edhe tre rastet të ngjashme kam në wow, në ishte, në ishte, ishte. Wow. Shiko, Shiki, po kështu kush mund bëj terapi me ty? Për shembull, duhet të ketë një moshë caktuar, duhet të themër, duhet të jetë mashkull, duhet të jetë në zonë caktuar, duhet të kanë një kështu apo thjesht? Jo, nuk ka. Shiko, vetë fjala terapi do të thotë një sistem i vazhdueshëm i kontrolluar i procesit të shërimit. Kjo është definicioni për terapi. Dhe fakt është se se cili mund t'i nështroa terapis, ndërsa fakti tjetër, do me thonë paralel me këtë, jo se cili ka nevoj për terapin. Do njëherë vin njerëzit e kun dhe thua nuk kam nevoj për terapi, dhe pas një konsulence, unë shikoj se nuk ka nevoj për terapi, dhe kjo ndodh me që ne vazhdimisht ushqehemi nga njerëz të cilët kanë një dije nga burime të panjohura dhe na konfirmojnë frikën tonë, ne themi, o, bo, e kam këtë ose atë, dhe dikush thotë, a, po, di edhe unë një rast kështu, po, i ka ndodhe dhe filanit kështu, po, i ka ndodhe dhe fistekut, dhe ti filon thjesht që të absorbon energji të tila, dhe ti bindesh një ditë se ti, me të vërtet, je për terapi, je i sëmur. Unë të betohem, Ermir, të kun vinë, kam pasur disa raste, njërës të shëndosh me ndonë së i smurë. Thomë, o, njëri, nuk je i smurti, nuk të nevite terapia. Jo, po, më kanë thonë këshu, po të kanë thonë, ato që farë thonë të tjerët, vlenë për të tjerët, nuk vlenë për ti. Dhe pas një bisede, qartësot, po, me dërtet, po, nuk pas këmë gjonë. Po, pse, ja, o, çështje e besimit. Neve do në ndodhë në jetë, gjithmonë sipas besimit që kemi, dhe nëse ne besojmë se jemi të sëmurë, se gjërat shkojnë keq, atëherë edhe ajo do implementohet në jetën tonë, dhe bëhet pjesë përbërëse e jetës sonë. Kujdes në çfarë beson. Po mirë, në qoftë se jo të gjithë janë për terapi, si ta morim vesh ne dhe a jemi apo jo për terapi? Momenti i parë, do me thënë, hapi i parë për ta kuptuar, që ne duhet të kërkojmë terapi, një shqetësim i brendshëm, i vazhdueshëm, që ka impact pastaj tek prishja e gjumit, do me thonë tek pagjumësia, zemrimi i vazhdueshëm, që ka impact tek apetiti, tek oreksi për të ushqirë, do me thonë tek marrëdhënia me njerëzit e tjerë, ndihemi vazhdimisht të acaruar, në momente të caktuara shpërthejmë, bëhemi agresiv. Aman, qegi, mos vazhdo, mos e gjithë të simptomat i ka mu. Edhe nga dhe shumë dhe. Po, edhe vjen në një moment, në një nivel ku ti thua, pse është kështu? Dhe nuk i gjen do të burimet e kësaj, të duke si kur të gjithë njerëzit të pengojnë, të duke se të tjerët janë shkaktarë, sepse ti je ashtu apo kështu, fillon pastaj betja të duket i parëndësishëm, i pavlerë, fillon të ndjenjë një lloj teprice, dukesh i tepërt këtu ku je, mendon se njerëzit tjerë mendojnë keq për ti dhe kështu krijohet një rreth vicios dhe ti nuk del nga kjo, e ky është momenti kyç. Ky është momenti ku ti atëherë duhet të kërkosh ndihmë, sepse vet nuk ja del. Çiko, unë mendoj që adoleshenca ose një disfatë e madhe në punë, ose një disfatë e madhe në familje, një divorce, një ndarje, një gjë, e krijojnë nëse shumë të këto simptoma. A mendon ti që këto janë për terapi? Që se ke një disfatë, ke një divorce, ke një ngjarje traumatike për shumë të që nga puna, ose humbe falimentoj biznesi, se ne për biznes po flasë. Pate një trahtim bashkëtore ose një trahtim në biznes, ortaku ta bëri me ile dhe të mori gjithë pasurinë. Mm-hmm. A janë këto subjekt për terapi?
Po, mund të jetë, varësisht se si e përjetojmë ne ndodhin. Edhe kjo ka të bëj me fuqinë e besimit. Nëse ne besojmë në një fakt shumë interesant, se gjithçka është kalimtare, asgjë nuk është e përhershme, edhe ajo disfata, edhe ai divorci, edhe ajo tradhtia, gjithçka është kalimtare, asgjë nuk është e përhershme, vetëm ndryshimi është absolut. Nëse ne fokusohemi te kjo mantra, do të thonë te ky format i besimit, ne shumë më pak trishtueshëm i marrim gjërat, edhe më tepër e ruajm paqen e brendshme që është një nga detyrat kryesore, një nga përgjegjësitë tona kryesore. Dhe gjërat kalojnë, asgjë. Po nëse jemi për herë. Nëse dikush është praktikant i fesë, s'ka rëndësi, gjithë fe, katolik, ortodoks, çfarë dush, musliman. Po. A është ky një person i cili mund të bëj një terapi me ty ose mund të ndihmoj? Po. Mund ta ndihmosh këtë person? Po, se cilin, po nuk luan rol ajo se në... Pra, kur flasim për besimin, nuk jemi tek feja. Jo, nuk flasë, shiko, besimi ka formatet të ndryshme, natyra e besimit është e shumëfisht, se ti mund të besosh tek feja dhe nuk beson tek vetja, nuk beson tek familjarëve tu, nuk beson tek ajo që je duke bërë, duhet të kemi këtu kujdes. Për atë, edhe koncepti fetar nuk mund të jetë i plot nëse ti fillimisht nuk e krijuar një dos të duhur të vetë besimit. Do ta kesh vështirë që të besosh ti edhe në Zot ose në parimet hinore dhe në gjëra të tilla. Zoti thot për të qenë më i thjeshtë, më pragmatik. Zoti thot, di çfarë, para se të më besosh mua, besoje veten tënde, sepse duke pasur një disconnect, një moslidhje me veten tënde, ti nuk ka nevojë të më besosh mua sepse unë nuk kam nevojë për besimin tënd nëse ti nuk i beson vetes. Kështu që burgë, shumë burgë se i. Wow. Kështë shumë burgë. Për para se të më besosh mua, thot Zoti, beso njërë vetën. Po besoj, sepse edhe çështja, këtu ka një çështje tjetër që nuk dua të futem në thesi të saj, është ajo që ka të bëj me atë, çfarë është Zoti dhe ku është Zoti? Nuk shkojmë këtu. Yes. Shiki, është dikush që më thotë, vaj ka gjenë në burg 4 vjetë. Po. Edhe dëshiron të kontaktoj me ty, edhe pa tjetër dhe të kontaktoj dhe të gjenë në Nikolaj, a shuar në inbox. Po, unë jam kurios, sa zgjat një terapi? Varet nga intensiteti i përjetimit që ka pasur pacient, po ta quajmë pacient ose klienti. Se ka për shembull, nëse ti ke qenë në një rrugë të çrregullt, domethënë 4 vjet në burg, çfarë ka bërë? 4 vite. 4 vite mund të qërohet është trauma shumë e madhe, sigurisht ka përjetuar. Sepse unë duhet të bëj fillimisht një intervistë të shikoj se sa të thella janë rrënjët e zhgënjimit, rrënjët e depresionit, rënjët e smundjes dhe pastaj si pas asaj mundi ta konstatoj se sa gjatë varjojnë të bëjt. Sa kohë varjojnë terapit? Minimum, maksimum, thjesht për ta ditë. Ok, minimumi janë 5 seanca, maksimumi mund të zgjasë edhe me muaj të tërë. Dhe kjo ka të bëj me disiplinën e pacientit. Nëse pacienti nuk është i disiplinuar, atëherë është shumë vështirë që të funksionojë dhe terapia. Zakonisht, një gjë është e bazike, pacienti ose klienti duhet të jetë i vendosur që të heq dorë nga gjërat që ka bërë, jo vetëm të filloj të bëj disa gjëja të reja, po kushti i parë i neve terapistëve është që ua bëjmë pacientëve sa janë të gatshëm të heqin dorë nga ajo që e ka sjellur në këtë gjendje. Nëse ata nuk janë të gatshëm të heqin dorë nga shkaqet që e kanë krijuar këtë gjendje, atëherë ky opsion i ri që do të ofrosh si terapi nuk do jetë funksional. E kuptova, ka duhet bashkëpunim, nuk ka kështu i lash nga qielli që na t'jap këtë pilulë dhe vazhdo. Po, sepse terapia me lidhje me këtë pjesën e, në fakt. Terapi i termir dështojnë për arsye se pacientët ose klientët nuk janë të gatshëm t'i lanë anash apo të heqin dorë nga gjërat që i kanë bërë në mënyrë të vazhdueshme dhe ata kanë kaluar në nivel të një shprehje acaruese, të një shprehje serioze dhe është shumë vështirë që të heqësh dorë. Kështu që kjo është bariera e parë, bariera numër 1. Dhe kjo e le pasur rastet që kanë dështuar?
Ke pasur raste që t'kam dështuar që ai nuk ka dash kot, jo, la nuk munden, nuk e bëjnë. Shiko, ata që kanë ardhur tek unë nuk ka pas raste që kanë thonë nuk dua sepse përndryshe dhe nuk do kishte ardhur. E tani, Ora, shumë e vështirë, shikje, shumë e vështirë. Do të thënë, ti më thua, mua un t'jap shumë të drejtë, po shumë e vështirë që ti bëj ato që ti thua. Shiko, natyrisht, po që nga fillimi kur fillon ti të ndjesh efektet e terapisë dhe nëse terapisti e mjeshtron atë që bën, ti që nga fillimi do ta ndjesh efektin. Dhe ne si qenie njerëzore e preferojmë natyrisht ndjenjen e mirë më tepër se sa ndjenjen e keqe. Ti kur do fillosh të ndihesh në fillim mirë, do fillon ta shijon efektin e asaj që e duke bër, ti vetë tërhek edhe pastaj do anosh më tepër nga ajo që të bën të ndihesh mirë. Dhe ja pra, kjo momenti ku ti je futur në lojën e shërimit, në ciklin e shërimit. Kështu që luan rol të jashtëzakonshëm mjeshtria e terapistit. Nëse ai nuk e mjeshtron punën e vet, atëherë i bën dëm edhe vetes, por i bën dëm edhe të tjetrit. I bën dëm vetes, pra reputacionit, edhe e le tjetrin në mes të rrugës, domethënë nuk arrin të ndihmojë. Ai flasin për trauma psikologjike, ëh? Nuk flasin për sëmundje fizike. Jo, shiko, janë të lidhura. Rumi e disi thoshte, së pari shëroj e shpirtin nëse dëshiron të shërosh trupin. Shë që një shpirti i sëmur e rëzon një trup të shëndosh kur të doj. Nuk e përbalon. Trupi shëndosh nuk e përbalon shpirtin e sëmur. Shë që brendia e padukshme është gjithmonë më e forë se e dukshme. E padukshme është gjithmonë më e forë. Gjithmonë më e forë se e dukshme. Një shpirti i sëmur e rëzon një trup të shëndosh, kur të doj? Rëzon një trup të shëndosh, shumë bukur. Ok, besoj e more përgjigjen personi që pyeti. Mirela thotë, si mund të fokusohemi të vetja jonë, kur çdo gjë rreth nesh nuk shkon mirë dhe kjo të sjell stres dhe vështirësi në socializim. Shiko, do flasim shik më vonë, Mirela, se kemi një agent për pyetjes, do vim tek ty pak më vonë. Meditimi, Mirela. Në lidhje me pjesën e terapisë, pra nga 5 ditë deri në me muaj, këto 5 seancat janë njërë një javë, çdo ditë, si janë? Mbaret nga klienti, mbaret nga pacienti, se unë e fjalën pacient dhe klient, nuk e dua asë njërën asë tjetërën, të them të drejten, po me që në terminologi përdoret pacient, sepse unë para prakisht në kontaktet e mija nuk shikoj as pacient, as klient, e shikoj njeriu. Një qenje njerëzore, apo një qenje hinore që bën një përvoj njerëzore në një trup njeriu. Edhe, shiko, Ermir, gjithmonë ka të bëj me eksperiencën e përjetuar dhe sa i fuqishëm është ajo që ka dalë nga binaret dhe mund të ndodhë që seancat e jenë një pas një, 5 dit radhëzi, mund të ndodhë që çdo të tretën dit të bëjt një seans, mund të ndodhë që një herë në një javë, dhe kjo është individuale dhe lëvis nga rasti në rast. Në rast, ok. Po, nuk ka një formulë fikse që temi ja kështu, sepse, shiko, ne jemi si robaqepsit, tek neve vjenë dhe ne e presëm shtofin e përshtasëm atë, si thua, kostumin. Do më thonë, nuk jemi si një dyqan i modës, ku shkon ti edhe e provon atë bon mira, nuk bon. Tek terapisit i vjen dhe ajtë matën, ta regulon kostumin dhe e pret ashtu si që. Shumë që ne nuk e di se qëfar dhe vi nesër dhe nuk mund them, aj që dhe vi nesër, unë dija 5 seanca ose 10. Këtu, shumica e terapistëve gabojnë sepse ka një model, edhe atë modelin, pra, kanë roba, dhe ato roba duen që a veshin shekit, ermirit, ermalit, ati, po nuk shkojnë ajo, sepse teshat e mija mund mos të të bojnë ti, ose tuat mund mos i bojnë tanit. Kështu që... E tanë me zi, si i kema të kryetarit. Shiki, shiko, më falë të pyes. Në lidhje me terapit, ti ke vetëm individuale, po në qift bërë, për shumë, dhe ashtë e të funksionon shumë këshqipot në kërësorë. Në Zvicër kam bërë shumë terapi, këtu më pak jam futur në këtë, sepse nuk më lejon edhe koha, Ermir, po në Zvicër kam bërë shumë terapi të çifteve, edhe ati ndihem krenar, sepse kam ndihmuar në një format shumë të suksesshëm që shumë çifte të gjejnë përsëri harmoninë
në bashkëtesën e tyre. Dhe unë mendoj që është plak shumë shumë e kodës kjo, do të thënë çiftet tash i po ndahen kështu kop në kop pa lidhje fare. Po ndahen, janë disa faktorë dhe një nga faktorët që më dhemb mua dhe që unë arrita konstatoj fatkeqësisht është prezenca e dhunës në bashkëshorti, prezenca e dhunës në familje në forma të ndryshme, në forma moderne, të buta, subtile, por është e dhunë, dhuna është e dhunë. Dhe unë jam kundër dhunës, dhe sot me një mike isha edhe përmenda ati, eksplicite përmenda se një medituës, një njeri që kultivon paqë në brenda, që krijon harmoni në brendinë e tij, nuk ka resurse të dhunës, ai nuk din ku ta gjejë energjinë për të krijuar dhunë ndaj dikujt tjetër. Nuk funksionon. Kështu që kur çiftet fillojnë të meditojnë, ose së paku njëri prej tyre, humbet energjia e dhunës, nuk ka, s'din nga ta prodhosh, nuk ke repromaterial për të prodhuar dhunë, zë mungojnë lëndët e para. E di që ndodhi, po më tregon të një shokim, kishte pas një situatë me një, me nëse në vë, edhe qatë bëjmë, shkom në një psikologe, nusja, shkom në një psikologe, seanca parë e psikologës, seanca dytë, ndaje burri. Nuk bën ai burr për ty. Hiqe. Po, i ka pëlqyer psikologut. Urra? I ka kjo a gruas i thot ai, psikologu i thot gruas. Po, i thot psikolog, ja? I thot gruas. Hiqe ndaje burrin se ai burr nuk është për ty. Ah, ashtu. Ku e din ajo se nuk është? edhe në disa veta, ose më sakt, janë disa rryma psikologësh, të cilët janë patentuar nga shteti, japin mësim pedagogji e tjerë, dhe janë drejt kësaj të këshille. Ti e sugjeron këtë kur ke bërë këshillusin martesor? Nda e burin një që nuk vënë për ty? Jo, nuk mund të futesh ti ashtel. Unë vetëm një gjë, të këshillimet e bëj një pjetje shumë bazike. Edhe atë ja boj burit pjetjen. E di çfarë pjetje është ajo, Ermir? A e kuar dorën ti mbi gruan tënde? A e ke goditur ndonjëherë? A ke ushtruar dhunë? Nëse e ka ushtruar dhunë mbi gruan e tij, tek unë është e papranueshme. Kjo është e rast që duhet trajtohet në nivel terapik pastaj. Nuk e kërkoj fajin më te gruaja. Nëse një mashkull çon dorë mbi gruan e tij, mbi femrën, e ra një femër, ushtron dhunë, nuk merrem më me femrën. Ose me gruan në rast të bashkë. Ati mashkulli duhet të terapohet, ai duhet të nështrohet një terapie. Nëse një mashkull ushtron dhunë ndaj një femre, për mua është kufiri aty. Nuk ai duhet të shtohet në mënyrë urgjente. Okay, pra s'ka pas dhe shumë fare. Shiko, po në lidhje me këtë pjesën e adoleshentëve. Adoleshentët si kanë atë periudën e vetë të stresit, sepse sot me Instagramin, me Facebookun, me rrjetet sociale kanë një çatrafilosje të jashtëzakonshme të adoleshentëve dhe kanë një dëshirë të pa dëshirë që të bëjnë asgjë, sepse thotë ai ikën Dubai, ikën bënë në natës, etj. A keti ndonjë program për këta? Terapi ose gjendje? Po, jo, terapi, nuk them për terapi kolektive, ne jemi të bekuar që jetojmë në kohën e rrjeteve sociale, në kohën e internetit, sepse me të vërtet kemi një mundësi që të absorbojmë informacionin në tërë botën. Ne të gjithë ne bartim një bibliotekë me vete, pra është ai celulari, është Google. Do të thonë, nuk ka nevojë që të humbasëm kohë për të gjetur një informacion që neve na nevojitet. Po natyrisht gjithçka ka anët e dobta dhe anët e benefitet e saj, dhe ajo që i irriton adoleshentët është se në Instagram e Facebook ja dalën njerëz si unë, si ti, ku ata shikojnë suksesin, ose dhe njerëz të tjerë, Ermali, Vasili, Hetemi, dhe ato shohë, wow, por ato një gjë nuk shohën, ato shikojnë suksesin, shikojnë lumturinë tek neve, shikojnë arritjet tona, po ato nuk i shikojnë netët pa gjumë.
nuk i shikojnë edhe dështimet tona, nuk i shikojnë lotët tona, nuk i shikojnë djersën tonë, zhgënimet e ndryshme të cilët ne i kemi të kaluar, barierat e ndryshme që është desh që të përballojmë, luftrat, betejat e ndryshme, të humbura dhe të fituara për të qenë ajo që je. Dhe ata e shikojnë në rrjetet sociale, në Instagram, wow, u bo kështu, por atë që nuk i shikojnë, unë e thash pak më parë, ajo e padukshme është gjithmonë më e fuqishme. Edhe suksesi nuk është vetëm ajo që shikon ti, por suksesi ka të bëjë me shumë gjëra para asaj që ti të arrish pastaj një nivel pra dhe në nivel menaxherial, edhe në nivel adoleshente, ata mundin të drejtohen tek ty dhe ti do t'i gjesh një mundësi për ti do t'i gjesh një mundësi se si ti këshillosh edhe se si ti drejtosh të orientosh. Pra, kishim adolescentët, kishim çiftet, kishim njerëzit që kanë me ankth, me stres, me probleme. Shiko, kemi edhe këta njerëzit e tjerë, pikë së pari. Cilët nga këto gjithë këto vite eksperiencë që ti ke, cilët stres ose cilët grupe, ose cilët grup moshe, ose cilët stres, ose stres sociale, ose punë, janë ata më të stresuarit, a janë biznesmenët, drejtuesit e bizneseve ata që janë më të stresuarit sot? Nuk do t'i kategorizoja ashtu, sepse ata që nuk kanë biznese duken, mendojnë për vetën e tyre se janë më të stresuar dhe po të kishin një biznes do t'i kishin punët më mirë. Ata që janë të papunë ndjejnë po ashtu një formë tjetër të stresit dhe mendojnë se nëse një ditë do kishin një vend pune, do kishin më pak stres. Pastaj kur e kanë vendin e punës, e stresojnë në punëdhënës, e stresojnë kolegët në punë, padrejtësitë ndryshme, pastaj kur kanë biznesin që e kanë ndryuar, thotë, oh, bo, tani shiko çfarë krize, po kjo nuk qenë ka lehtë. Kështu që nuk ka të bëj me atë se në çfarë profili je, ka të bëj me atë se si ti interpreton gjërat, se si ti e përjeton atë realitetin e jashtëm, që në fakt paraprakisht e ke krijuar ti vetë, pastaj në brendin tënde, si i përkthen gjërat që cilët ndodhin jashtë, me në çfarë energji e transformohen ato në brendin tënde. Dakor, jam plotësisht dakord me ty, po unë doja të dija cilët janë pacientët e tu që vinë më shpesh, janë adolescent, janë biznesmen, janë këshilluar për të thonë, apo nuk do të japësh një ndarje të tillë se që diskriminim? nuk do të profilizoj tani, sepse unë kam ka profilet, kam miq. Okej. Tash për këtë punë jam, ti ndash përgjigje, ndash mos përgjigje. Jo, në shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Maqedonisë, shqiptarët e Shqipërisë, kush janë më stresuar? Edhe këtu nuk mund të thotë në përkallë. Kush janë rezultat? Femrat apo meshkuj? Të dit, nuk dallon. Stresi nuk ka qenë një Ermir. Po pse unë di janë femrat më stresuar? E di që janë më të stresuar. Ata të cilët kanë menduar se jeta është një test, ne jemi këtu për të dhënë një provim, ata të cilët besojnë në atë se dikush tjetër duhet të ju rregulloj punët, të gjithë ata të cilët nuk kanë krijuar një imazh pozitiv për veten e tyre, nuk kanë krijuar një raport të shëndosh me veten e tyre, nuk kanë bërë një hap që të eksplorojnë potencialin se çfarë kanë sjellë me vete, ata të cilët kanë krijuar një nivel të besimit se për të mirën dhe për të keqen është përgjegjës politika, ekonomia, krijetari, zëvendës krijetari, bashkia dhe gjithmonë kërkojnë zgjidhjet jashtë. Ata të cilët me kohë kanë kuptuar se qelsin e zgjidhjes e bartim ne në brendin tonë dhe kur ne mësohemi të kërkojmë në vetvete, atëherë fillon të ndryshojë të realiteti jashtë. Të kujtohet një thënie e famshme. Jam plotësisht dakord me ty. Po ti prap nuk po më jep mua përgjigje. Me qenë Allahu, përshëndesim çik shefin tim, sa na erdhi shefja. Shina, do të fol mirë tash se po. Përgjigje çik politikanë da janë më stresuar? Jo, nuk besoj. Ja. Këto emigrantët? Jo. Nuk ka dhe më pak. Thuhet që pilotët është po, profesioni më stresant në botë. Nuk. Po. Ti si mendon? Se duhet të jetë më stresant në botë? Nuk jam dakord me këtë. Pilotët e avionit, nga që nuk flejnë shpi, ikin nga vendin vend, nga një kontinent në tjetër, ndrimore, ndrim gjëra, thuhet, nuk e di. Zanati më i bukur në botë është kopshtari.
zanati më stresant është duhet, tash nuk e di marketingu këto, mund edhe mos funksionojnë. Por që ti nuk do të bësh një ndarje edhe unë nuk po të stresoj më. E, jo, po për... në rang shtetësh. Për shembull thuhet që këto që janë me ekspozim më të madh ndaj diellit janë më stresuar. Është vërtet? Ose janë më dembit? Mendja e njeriu, të gjitha këto koncepte i krijon mendja e njeriu dhe mendja e njeriu ka tendencë të krijojë fragmente, ka tendencë të krijojë koncepte, doktrina, hipoteza, dhe kam nga më të ndryshmet. Ne nga shkenca spirituale nuk merrem i fare me ndarjen. Nuk merrem. Po tani, ja. Më fal një sekond, se neve merrem me biznes edhe unë e di që në Finland, në qoftë se ti shkon te shefi, edhe thua shefit, unë jam i stresuar sot, nuk vim punë, rregull, mos hajde. Në një gojë që në asnjë vend të botës nuk ndodhte. Di që shkalla e vetvrasjeve më të mëdha ose çfarë do të thosh për këtë? Jo, e ke për atë në Finland që përmende. Finland, jo, të e di, janë të vëndet nordike, që është e cike punë e për e djelë, që kam në pak djelë, kam në gjithë ditë në djelë. Po, jo, nuk do të futesh. Ne së pari, shiko, Ermir, ka një diskrepancë të tek definicioni i stresit. Unë jam në fakt në nivel të paradigmës jam ndryshe, i fragmentoj gjërat pak më ndryshe, edhe çështja e stresit është edhe çështje definicioni. Dhe nëse shkon ti tek punëdhënësi dhe i thua un kam stres dhe ai thot rri në shtëpi, un dua të di se çfarë është ai stresi. Çfarë është stresi? Ne kemi një diskrepancë të madhe tek definicioni korrekt i stresit. Yes. Stresi, po, tek pyetja radhë. Një gjë është e pastë. Pra, që të kuptojmë si të menaxhojmë stresin, mund të kuptojmë një çfarë do të thonë stres edhe pastaj si ta menaxhojmë. Bravo, bravo, pikrisht jo. Si të menaxhosh diçka që ti nuk nëse para prakisht nuk e di se çfarë është ajo. Se çfarë është, po. Ai si të ku të filloj? Para duhet ta dim çfarë. Ne një gjë duhet të dim që është bazike dhe këtë e përcjelli tek të gjithë ata që na ndëgjojnë. Ushqimi kryesor i stresit është frika gjithmonë. Nuk ekziston stres pa frikë. Nuk ka, se nuk mund të shfaqet. Çdo stres është i lidhur me një lloj frike dhe ekzistojnë mbi 250 lloje të frikërave, të vetëdijshme dhe të pavetëdijshme. Nuk ka stres që nuk është i lidhur me ndonjë lloj të frikës. Dhe këtë e shpalosi unë edhe gjatë terapive, gjatë konsulencave, se në fillim thonë, jo, nuk kam stres, po kam shumë punë. Edhe pastaj, kur futemi në brendita asaj, po, kjo që duket shumë punë, pra, frikë nga konkurenca, frikë nga humbja vendit të punës, frikë nga dobësimi i performancës në punë, frikë nga mosritja e pagës, dhe shumë gjëra të tjera. Thop, o, shiko, pra, ose ja rritur çmimet, nuk do mjaftoj rroga. Ja, stresi është krijuar se ti ke frikë, se nuk do jesh i rëndësishëm sa duhet, nuk do jesh i aftë për ta përballuar të ardhmen, për të kujdesur për familjen, për të kujdesur për famën, për karrierën. Të gjitha këto llojet e streseve dikundi e kanë atë gjeneratorin që ushqen dhe ajo gjithmonë pa përjashtim ka të bëj me frikë. Pra, si mund ta përkufizojmë stresin? Është diçka që është lidhur me frikën, po çfarë është stresi? Është një gjendje emocionale e mendjes e frustruar nga frika. Tani kthehemi tek arsyeja pse jemi taku. Po. Si ta menaxhojmë frikën këtë stresin? Shiko, ekzistojnë mundësi të ndryshme kur e kuptojmë se stresi është një sistem në fakt, se ekziston stresi, është një sistem i brendshëm, të më thonë që kryohet në brendin tonë dhe në fakt për të mbrojtur brendin tonë. Dhe stresi kryohet një gjendje të jashtëzakonshme në brendin tonë. Stresi kryohet për të mobilizuar brendin tonë. Mirë po, problemi që ndronë aty se nga 10 lloje të frikërave, 8-9 janë iluzorike, por për brendin tonë kryohet një stres real. Brendia jonë e përjeton stresin si një gjendje e jashtëzakonshme. Mobilizohet tër brendia jonë sepse stresi, ajo frika që vjen nga jashtë dhe që kryon një dimension të stresit, nga trupi jonë përkthehet si gjendje e jashtëzakonshme, si rezik. Dhe trupi taj e mobilizon tër arsenalin që ka. Dhe këtu ka një fakt shumë interesant.
Domethën arsenali në sistem imunitar, hormonal, fiziologjik, kardiovaskular, gjithçka shkon në nivelet më të larta sepse thot ka noset një gjendje rreziku. Edhe për këtë gjendje, për këtë mobilizim të vazhdueshëm të organizmit, trupi jon harxhon 70% nga e tërë energjia që ka në disponim për ta menaxhuar qenien njerëzore. 70% shkon për këtë gjendje të jashtëzakonshme. Dhe njerëzit që vuajnë nga stresi, ata janë nga mëngjesi deri në mbrëmje të lodhur dhe ka shumë pak energji në disponim për gjërat kreative, për të qenë i lumtur, për të bërë sport, për të kënaqur me jetën. Sepse nga 70% ditë të tretat e energjisë harxohet për ta mbajtur gjendjen e brendshme të mobilizuar. Pra, stresi që ka një gjë që mbron veten tonë, është një sistem i brendshëm që mbron veten tonë. Vasili thotë që ka dhe stres pozitiv, ka dhe stres negativ. Stres pozitiv dhe stres negativ. Po, përndryshe ai stresi pozitiv quhet eustres, nëse e ka lexuar në Google, është eustres. Stresi pozitiv ka të bëjë me një inspirim të brendshëm. Ai në fakt nuk është stres, po përsëri them, mendja i ka fragmentuar, ka bërë gjëra. Nuk është stres. Ideja është target, ja. Po nuk mund të target i shitje, pra kam stres kap targetin edhe ky stresi është pozitiv, pra krijoj, prandaj ide të reja se si të kap targetin apo si të kap mundësinë për zhvillim. Kone krizave për shembull, kështu e trajton ai pak tek libri i tij. Po unë them, unë nuk jam kompatibël me të gjitha definicionet shkencore që janë aktuale. Dhe këtë jap të drejtë vetes dhe jam okay. Tani vjen një kritik, dikush nuk ka dakord, unë them, ke shumë të drejtë. Unë shikoj vetes si një supermarket. Këtë që them unë ka nevojë ti ta marrësh. Edhe ne supermarket futemi marrëm çfarë duam edhe dalëm. Kështu që edhe kjo që them, unë them, nuk mund të kesh smundje të mirë. Edhe është, po ashtu them, nuk ka stres pozitiv. Çfarë stresi pozitiv? Ka motivim për atë që flet Ermali vazhdimisht, që flet Vasili. Ka motivim, do thot mobilizim i rezervave në brendi. Dhe kjo nuk ka të bëjë me stresin. Kur ti... Nuk ka stres të besosh në pozitiven, të besosh në rritjen, në zhvillimin. Stres është kur përballen mungesa aftësive me pritshmëritë dhe krijohet një diskrepancë, atëherë ne themi e quajmë stres pozitiv o negativ. Nuk ka stres pozitiv. E kuptoj. Në lidhje me stresi është, domethënë, një sistem i brendshëm është i lidhur me frikën, 8% e frikave janë një iluzion. Po? 90%. Në të lidhja një iluzion. Po i kryon mendja. Atëre, në momenti që unë jam i stresuar, qa duhet të bëjë? Bo, jam në kapi të shi anti, në kapi stresi. Bu, kam i qipu për të bo, kam 20 email për të përgjigj, kam 50 raporte për të bërë, kam edhe ca pagesa për të bërë, kam edhe ca klientë që së në kam pagu. Qa të bëjmë të shi? Shumë bukur. Qfar bëjmë? Stresi. Tham, stresi është një gjendje jashtëzakonshme e brendit son. Okay, tani duhet që brendin ton ta kthejmë në gjendje të zakonshme, në gjendje normale. Stresi nuk është normal, është abnormal. Tani duhet ta kthejmë në normal. Kjo e para, e dita. Duhet të kuptojmë një gjë. Kush e ka krijuar stresin? Tham frika. Kush e krijon frikën? Mendja jonë. Frika është prodhim i mendjes. Kjo do të thotë ne duhet në këtë moment ta qetësojmë mendjen. Dhe mendja që sot në përmjet meditimit, duke i mbilur syt, edhe përqëndrohemi tek frimarja jonë. Nuk kemi shumë gjëra të bëjmë, na duket shumë e thjeshtë kjo, po efekti i kësaj e maramendës. Dhe duke u përqëndruar ne tek frimarja dhe frymëzierja jonë, fillon mendja të qetësohen, frikat të largohen, sistemi kardiovaskular bie të poshtë, do të thonë ulet tensioni, valët e trurit poshtë bien të poshtë, nga beta shkojnë në alfa, ne fillojmë të ndjejmë një lehtësi në brendi, pulsi fillon të zvoglohet, frimarja fillon të qetësohet, tek neve fillon të krijohet një dimenzion i qetësisë dhe ne dal nga dal duke e përsëritur këtë trokasëm tek porta e qetësisë në brendin tonë, që është pjesa jonë më e natyrshme, që është superfuqia jonë dhe fillojnë gjëra të relativizohen.
Se më bo, po nuk qenë ka ashtu si mendua kam. Mua më pëlqen një thënie që e përdonin gjenerata e moshuar kur isha unë fëmijë, thonin për diken, thonin, ej, mendja ja ka bua, mendja shumë e rrezikshme. Kishin pas të drejtë ato. Mendja jonë është shumë e rrezikshme nëse ne e bëjmë shef në qenjen tonë dhe nëse ne ja japëm mendjen kompetencat mendjes që ajo të na udhëheq në jetë. Atëherë ajo bëhet shumë e rrezikshme. Kur ne nuk arrim ta qetësojmë dhe nuk arrim që të shpëtojmë kontrolli i saj. Meditimi do thot thjesht të shpëtojmë nga kontrolli i mendjes, të qetësojmë brendin tonë dhe të investojmë në mënyrë sistematike tek shëndeti dhe të gjitha temat në jetë fillojnë të relativizohen dhe ajo që sot na shqetëson, një ditë do filloj të na duket qesharake. Wow, kaq. Jashtëzakonshëm. Pra meditimi të shpëton nga kontrolli i mendjes. Unë kam qenë të trejnimi jodë, kam qenë disa herë, edhe sidomos të ka i tishin në Valbon, në Ermalin, edhe ti bërë një gjë që lidhe me tigrin, lidhe me atë frikën nga ajo e kaluara, që neve dhe të një frikë nga midisi, dhe diku për mënde, mase kam kuptu dhe unë nga bim, po diku për mëndi që mëndja jonë është e projektuar me shkute negativja, ose po ta lesh në qetësi, ikën të negativja vetë. Është e vërtetë nëse po, pse? Pse i kemi shumë në vetë? Apo ajo e Eva në prishipu në Adamin? Shikon, 80-90% e mendimeve që ne mendojmë sot janë të njëjta si që kemi menduar një ditë më parë. Okej? Okay? Po përsëritën. Dhe, po ashtu, 80% e atyre mendimeve janë mendime negative, që nuk kanë funksionuar, diçka që ka dështuar, që kemi përjetuar një refuzim, nuk kemi qenë të mirë sa duhet, pse nuk më tha kështu, pse nuk ndodhi kjo, si mund të ndështoja, pse janë njerëzit të këqi, dhe gjëra të këtila. Dhe kjo, kur ne diçka e mendojmë në mënyrë të vazhdueshme, kjo kalon në shprehi dhe shprehia është bazamenti i subkonshiencës sonë dhe ne pastaj harrojmë se në subkonshiencë kemi mbjell një energji e cila neve pa dashje na shtyen që ne të fokusohemi tek negativja. Për atë meditim do të thotë vetëdijësimi për pjesën e pavetdijshme dhe ku ne vetëdijësohemi për pjesën e pavetdijshme, aty ku janë këto aligatorët, këto gjërat e këqija, këto demonët, ne në fakt fillojmë të shpëtojmë nga jo influenca e vazhdueshme që vjen nga subkonshienca dhe na shtyën neve pa dashje të mendojmë mendime të këqija. Pra do thot një pastrim i subkonshiencës meditimi. Edhe ajo që sot për shembull e mendojmë ne në mënyrë sistematike si negative, dikur asgjësohet fare, nuk merremi fare me atë dhe habitemi, themi, dikur kisha tendenca dhe bindje që të flas për një gjë të ke cila unë edhe besoja, por sot është e parëndësishme, i ka skaduar afati. Dhe kjo gjithmonë ka të bëjë, kur ne prekim ato programet në subkonsciencë, humbet, transformohet energjia e tyre, humbet pushteti i tyre në brendin ton, edhe ne kemi një vetëdije më të qiltër, kemi një vetëdije më të lehtë, më të zgjeruar dhe fokusi pastaj tek gjërat që duam ne të përjetojmë dhe jo tek gjërat që kanë shkuar keq në jetën tonë. Dhe ne e dim të gjithë që merremi me trajnime se ku shkon fokusi atje rrjedh dhe energjia dhe harrojmë se nëse i përsërisëm gjërat negative, ne nuk i largojmë nga jeta, por ata fillojnë të rriten të bëhen edhe më të fuqishme. Kështu që qelsi që ndron aty që ne të krijojmë një imazh të vetes tonë që duam ta shikojmë në të ardhmen dhe këtë imazh ta ushqejmë në mënyrë të vazhdueshme nëpërmjet meditimit, nëpërmjet momenteve relaksuese, nëpërmjet shëtitjes në natyrë, nëpërmjet të shkruarit, shkruaje ëndrrën, shkruaje atë raportin që ke me atë njeriu që ti do të takosh pas disa muajve ose viteve, do fillosh se ajo që duhet të ndodhë në të ardhmen, do bëhet shumë më rëndësishme se sa ajo që të ka ndodhur në të kaluarën. Dhe këtu, në të kaluarja,
edhe i thuat kaluarës arrivederci, se unë nuk kam kohë tër jetën të merrem me ti, se unë kam gjëra të bukura të ndërtoj. E vërtet, e vërtet. Djola na përshëndeti, na përqafon, edhe Mimi patjetër. Përshëndetje Djola. Edhe kemi si Xhan Xhosa. Mirë, Sheki, tani unë na doli një temë shumë të bukur që ka të bëjë me meditimin, po unë desha me që theksin të ka jo tre ditori, shishte këtë tre, e ju lutën, falë, sepse ka disa vera që thonë, ju shkruajnë mesaj që nuk të një përgjigje. Duhet të mbarojmë këto temat edhe pasaj duhet të një përgjigje, sepse ndryshe nuk na del mirë ajo çfarë duam të japim mesaj. Dhe dyta, këto mesaje që ju me keni shkruar këtu, do t'i kthejmë të gjithë dhe përgjigje një nga një, sa po të mbarojmë edhe pyetjet e fundit. Ai meditimi tre ditor, që unë e fillova dhe... Pse të të fatim të rritë ditë? A i erjoni, a i erjoni. Ja, po, po, e po. Pse të duhet të rritë ditë? Edhe që shkuj të rritë ditë pa folë, do të pa shu asgjë? Ja, pra, që t'i shpëtojmë, që t'i tregojmë mendjes, se në brendin... Duhet të rritë ditë fiksë? Po, i tregojmë, janë dalim ushqimin. E di qëfarë të rritë ditori, heshtë që sërmirë. Është një bojkot radikal që ne ja bojmë mendjes, nuk i japëm fare ushqim. Do të thonë nuk i kemi celularët, nuk shikojmë nësi, nuk lexojmë, nuk shkruajmë, nuk prekemi. Do të thonë të gjitha këta janë informacione që ne do t'ja kishim dhënë trurit dhe kjo fillon të ndalohet. Në fakt, tre ditë heshtje është një lloj grev urie që ja bojmë ne trurit, që ja bojmë mendjes. Qëllimi bazik i kësaj është duke qetësuar mendjen, pra duke ja bërë këtë grevë urie, duke ja ndalë të gjitha informacionet me të cilat është mësuar gjatë tërë jetës, në brendin tonë fillon të zgjohet një dimension tjetër që ne e kemi haruar, qetësia. Që është gjithmonë aty. Është hinore qetësia. Njeriu nuk krijon qetësi, ne themi krijon qetësi. Jo, njeriu krijon zhurmë. Qetësia është gjithmonë është. Dhe nëse ne nuk e ndjejmë qetësinë, superfuqinë e saj në brendin tonë, do të thotë se duhet të qetësojmë lloj-lloj zhurmës, duhet të mënjanojmë lloj-lloj zhurmës. Dhe fillimisht janë ato që kanë të bëjnë me informacione që e çojnë mendjen tonë që të krijojë një dimension zhurme në brendi, sepse zhurmën e krijon mendja. Edhe duke ja ndalur këta informacione, mendja fillon qetësohet dhe ne fillojmë ta ndjejmë më tepër ekzistencën e qetësisë në brendin tonë. Të ndjejsh ekzistencën e qetësisë në brendin tonë, do të thotë të takohesh me hinorin, ta ndjesh atë hinorin që është në brendi. Qetësia është hinore, zhurma është njerëzore. Zhurm krijon njeriu, qetësi krijon Zoti. Dhe ne e prekim atë pjesën hinore. Kthesat më të mëdhaja në historinë e njerëzimit i kanë bërë njerëzit të cilët janë tërhequr në vende të qeta, kanë kultivuar qetësinë në brendi, kanë qëndruar në heshtje, madje edhe në shpella, dhe kanë qenë njerëz që nuk kanë ditë as shkrim as lexim, por kanë ardhur për njerëzimin pastaj me një informacion transformues dhe kanë transformuar njerëzimin shekuj me radhë. Dhe kjo një konfirmim shumë i bukur se hinores nuk i nevojitet as shkrimi, as leximi, i nevojitet qetësia. I nevojitet në fakt shkëputja nga ajo që e krijon shkrimin dhe leximin, që është mendja. Dhe kur ne mësohemi që të kalojmë situata pak më të gjata, si që ki tre ditori në qetësi, ne trokasëm tek perandoria e qetësis në brendin tonë, edhe momenti i parë ku ne shijojmë ekzistencën e saj është momenti i fillimit të transformimit të brendisë sonë drejt një dimensioni tjetër. Dhe kjo është një mrekulli të cilën unë do kisha pas dëshirë nga zemra që ta përjetoj secili së paku një herë në jetë, sepse është infektuese. Pastaj impulsi do vinë nga brenda, qetësia do të thrasë. Veçanërisht në ato momente që përmendet i pak më parë, shifrat, biznesi, konkurenca, në atë moment që si e thot, tani ke nevoj për mua, mos më harua mua. Ne kemi haruar që si nërmi, nuk flasëm për që si, a lere më që ta kultivojmë atë ose të marëm dhe ta zbërthejm anatomine që si. Që që unë e quaj vetën dhe me pëlqen ta quaj vetën, kështu profesori i parë shqiptari që si, unë kultivoj që si, unë amësoj njërzve që si.
Unë jam profesori qetësisë. Dhe kur e them kështu, ndihem shumë mirë. E ndjej këtë. E tani, çfarë mendojnë të tjerët? Unë jam shumë okay, secili ka të drejtë të mendoj si të doj, dhe unë jam dakord me të gjitha mendimet. Unë mendoj ashtu si unë ndihem mirë. Dhe ndihem shumë mirë kur thom, unë jam profesor i qetësisë. Wow. Wow. Kjo ishte e fortë. O shiki, po meditimi, nga ka lindur, nga cili shtet ka lindur? Kushe ka përmur? Romakët kanë pas meditu? Të gjithë njerëzit, meditimi nuk ka lindur, ka qenë gjithmonë si aftësi, është si dhurata jonë që kemi nga Perëndia, është një dhuratë hinore, për ta menaxhuar veten në formatin më të bukur, për të qenë koherent me ligjet universale. Pa meditim... Pra, edhe në lashtësi ka medituar. Gjithmonë, prej kur ekziston që... Interesant. Erioni thot, ka qenë Erioni, ky që shoku i ngusht, ky ka qenë tek kreditori, dhe i ku pa mund nuk më priti. Edhe thot, është e jashtëzakonshme, ka bërë të dëtoj një shtëpi brenda vetes. Nice. Do vim prapë. Edhe pyetja finale, Sheki, është në lidhje me pjesën e... Neve qetësin shpirtërore ose atë menaxhimin e stresit e lidhim me të ardhmen. Pra e dim që neve mendjen e kemi të negative nga që 8% ka qenë nga dje dhe gjithmonë eksperiencat negative na e çojnë edhe në atë ndesë. Në lidhje me do të them, pra unë dua të menaxhoj stresin ose dua ta qetësoj veten, bëj këtë meditimin edhe bëj edhe pjesën e qartësimit për të ardhmen. Tani, meditimi duhet bëhet nga një mentor apo mund të bëhet edhe vetë? Ka një shkollë që funksionon? Po, fillimisht duhet të nevojitet një mentor, të nevojitet një mësues që të ta mësoj atë ABC-n e meditimit, që ndërtimin që ta bësh ti në veten tënde, pa ngritjen e veçës tënde që të bëhet në formatin e duhur, ashtu siç kur ndërtojmë një ndërtesë të madhe. Qoftë e vogël, qoftë e madhe, ne duhet të kemi që nga fillimi kujdes që dimensionet të jenë të drejta, sepse do na shtrembërohet pastaj e tër shtëpia. E mora vetëm një metaforë. Kështu që nëse ne në fillim nuk i kemi marrë mësimet e duhur se si duhet të meditojmë, dhe çfarë është ajo që ne e quajmë meditim, si lidhet ajo me atë me përvojën praktike, atëherë do mundohemi dhe stërmundohemi një kohë shumë të gjatë dhe nuk do t'ja dalim fare. Unë takoj njerëz që madje edhe 5 vite thua se kanë medituar, unë them ti mendon se ke medituar, në fakt nuk ka qenë meditim, ka qenë një tentim për të medituar. Efektet e meditimit shihen më njëherë që nga fillimi. Për atë kushtimisht duhet një mësues që me të vërtetë njeh meditimin. Dhe këtu kam po ashtu një apel për të gjithë ata që e quajnë veten mësues meditimi, duhet të jenë të vetëdijshëm, sepse energjia nuk mund të manipulohet. Nëse me të vërtet je mësues i meditimit dhe ti e ndjen atë, ti atëherë do kesh mundësi që të përçosh vlera edhe tek tjetrit, që të ketë efekt tek tjetrit. Por nëse ti nuk e ndjen, do t'i marrësh njerëzit në qafë. Nuk mund ta manipulosh energjin asnjëherë, veçanisht tek ta temat shpirtërore dhe tek meditimi. Nëse ti vetë nuk mediton dhe ti nuk e ke ndjej meditimin, nuk e ke të qartë se çfarë është ajo, nuk je i qartë se çfarë transmeton për cilët e të tjerët, asnjëherë nuk do ta prekësh brendin e tjetrit. Sepse pa më e prekur brendin tënde, pa më su shërbir nga brendia jote, pa e kuptuar burimin tënde, ti nuk mund të ndihmosh dikujt tjetër që të kuptoj burimin e tij. Doesn't work, kjo nuk ka funksionuar asnjëherë. Dhe më nuk është një biznes. Nuk kem son dot çu biznes. Ne nuk kemi të drejtë të marrim njerëzit në qaf. Ne nuk kemi të drejtë njerëzve të humbim kohën. Ne nuk kemi të drejtë të marrim para në kot, sepse para janë është energji. Nëse ne e marrim kot, do të thotë është një energji e huaj. Dhe gjithmonë energjinë e huaj, ti duhet ta kthesh një ditë. E huaja nuk bëhet e jotja. Energjitë e huaja transformohen në smundje, në ankth, në siklet. Ndonjëherë ndodh në terapi që ti them, shikojmë pak këto punët e tua në të kaluarën.
me çfarë ke ardhur ti deri në këtë nivel. Sepse nuk ndihemi ne rastësisht keq në mënyrë të vazhdueshme. Mund të ndihesh rastësisht një herë, po nuk mund të ndihesh ti vite të tëra keq. Çfarë energjish ke konsumuar ti gjatë tërë kohës? Mos vallë duhet të pastrosh atë pasurinë tënde, mos vallë duhet të pastrosh atë famën tënde, ndoshta me famën tënde ti ke marrë në çaf mira e mira njerëz, ke zgënjur nuk e di sa njerëz dhe tani don të gëzosh famën. Jo, këto janë energji të huaja. Nëse ke mashtruar, do mashtrohesh. Nëse ke manipuluar, do manipulohesh. Po në çfarë forme, kjo nuk ka punë jonë. Për këtë ekzistojnë ligjet universale që kujdesen që ti mos arish të ja dalësh me energjitë e huaja. Vetëm ajo që është e jotja, që është e krijuar me sinqeritet, para së gjithash, me dashuri, me përkushtim, ajo do të bëjë të lumtur, ajo do të kënaq, ajo do të aqësoj shpirtin. Jo diçka që e ke marrë në forma të diskutueshme. Ajo nuk të sjell lumturi dhe nuk të sjell paqe shpirtërore. Pra, unë e kam përmendur edhe në intervista, jo çdo sukses të bën të lumtur. Kujdes se si e ndërton suksesin. Por çdo lumturi është sukses. Por jo çdo sukses do të bëjë të lumtur. Se nëse në atë suksesin tënd ke marrë në çaf shpirtëra njerëzish, ke prish paqen e ku ta di unë sa njerëzve, ke grabit këte apo atë ose ke ndërtuar karrierën dhe famën, suksesin me gënjeshtra, mos prit lumturi, nga dëvija jo, ti duhet të pastrohesh. Kështu që ne mund të mashtrojmë njëri tjetrin, por nuk mund të mashtrojmë ligjet universale. Dhe çdo mashtrim që e quajmë ne ndaj njëri tjetrit, e di çfarë është ajo, Ermir? Ne kemi mashtruar veten. Asnjëherë nuk mund të mashtrojmë askën. Vetëm veten tonë mund të mashtrojmë. Asnjë njeri. Shumë bukur. Jo çdo sukses të bën të lumtur ishte fantastike. ABC-n e meditimit, ku mund ta gjejmë çeki? Unë në kuadrë të akademisë se ofroj një herë në muaj online edhe mjafton që një kurs të marrësh, po të jesh vigilent, të ndjekësh mirë i tërë procesis gjatë 2 orë, ku unë sqaroj saktësisht hap pas hapi se si bëhet meditimi, pastaj bashkërisht online bëjmë një meditim, edhe nga e moment ti mund të praktikosh vetë meditimin. Duhet të jesh natyrisht i disiplinuar, se ti të shkosh në palestrën më të mirë, me pajisjet më të mira, me instruktorin më të mirë, dhe pastaj thua unë isha atje te më të mirët. Po çfarë bën pastaj e bën diferencën, jo ku ishe dhe çfarë bën një herë. Çfarë bën në mënyrë sistematike dhe të vazhdueshme. Ktu qëndron çelësi i suksesit. Ti këta bëcën e meditimit që ti e bën një herë në muaj, e bën në Zoom, e bën live në Instagram, në Zoom, në Zoom. Pra duhet të shkruajnë në Instagram edhe të ketë data të përcaktuara apo i lë pas here. Po, e bëjmë herë pas herë dhe unë kam fatin që kam një asistente, Melba. Dhe Melba është e mrekullueshme, Melba është fantastike. Edhe sot e kësaj dite e majë mena të druri që do ma jetë të të po të preksha telefonin atë dite. Po, me drurin nuk ka, Melba ka një disiplinë dhe unë të bekuar që ajo e e ndjek këtë linjën e transformimit spiritual dhe ka kontribuar shumë dhe me që e përmendëm unë dëshiroj që ta falenderoj këtu për përkushtimin, energjinë e saj dhe para së gjithash butësinë dhe disiplinën që ka në rrugtimin që bëjmë bashkërisht. Qofsh e bekuar. Po, Shqipi, atëre mund të kontaktojnë Melbën, pra mund të shkojnë në Instagram edhe mund të prenotojnë si tuash atë seancën. E cila është njërë në muaj dhe të bëtë grupi. Okej, super. Ke dhe libër më duket? Më duket, kota që të bëkë shumë. Do në të regosh pak ata që kanë qefë që të lezën librat e tu, qëfar librash, cilët e në libra? Librat e mi kanë karakter shpirtëror dhe transformuos. Libri parë kush je ti, i ditë jo kontrata me shpirtën, dhe libri i tretë, i cili dëshmohet si bestseller, është Kthesa e Madhe. Arti i jetuarit në maksimum. Librat e mi mund të porositen online të bukinisti, ose gjatë të gjitha seminareve ku unë jam prezent, janë edhe librat e mi bashkë me Melba në aty.
Da, ok, super. Pra, edhe në qoftë se mund ta procesoni nga shtëpia dhe postieri e çon direkt tek shtëpia, tek ajo, pra merret mirë. Do bësh një libër tjetër prap trek e bë. Po. Kam të përgatitur edhe tre libra, unë në vitin 2025 dhe vi me një titull, si ndikon meditimin e jetën seksuale, në transformimin seksual, dhe atë jam duke e përgatitur, kam filluar që moti, po 2025 dhe jetë një nga veprat e mia më të fuqishme, dhe uroj që para kësaj kohës mos largohem nga kjo planet, që atë libër ta lëm këtu në mesin e njerëzve. Ndërsa vitin e ardhshëm do kem përsëri një libër. Çdo vit do botoj nga një libër. Më mjafton koha, më mjafton energjia që kam, edhe dua të lë gjurmë, dua shumë gjurmë të lë gjatë rrugtimit tim në këtë planet. Po pra, po pra. Si ishte ajo që theti atë ditë, se ti se çfarë do të shkruash atje tek ajo dhe të trajnimit Vasilit? Çfarë do të shkruash tek guri i varrit tënd? Po. Sa më ka friksua ajo atë ditën. Po kishe drejt, kishe drejt. Po pra, shiko, sekreti i jetës, çfarë është sekreti i jetës? Është shumë i thjeshtë. Të jetosh atë lloj jete që ti dëshiron. Bëje këtë pyetje. Tani, a je duke jetuar atë lloj jete që ti dëshiron? Nëse nuk je duke jetuar atë lloj jete që dëshiron, ti je duke bërë një padresi ndaj jetës tënde. Në bukur, në bukur, fantastike. Mirë, po thoshe dikush aty që për punën e agent librari. Librari, okej, okay, okej, okay, po e ke aty në telefon direkte, po si të Instagram i shekit, se të rishtresosh, a e ka libraria, se ka libraria, kur të asiel aty. Mirë, diska për trajnimin e Vasilit, e kemi datën 18-19-20, ha? Po, mezi pres, mezi pres o një nga trajnimet më të fuqishme në rajon, ku dhe jenë biti. Po, pra, rrugat drejtë suksesit, atë jeshtë në mizi, 2000 veta. Po, këtë radhë jam shumë kurios dhe me plot dashuri e pres performancën e mrekullueshme dhe bukur mirë të pregatitur për këtë vit Vasil Naçit, Tony Robbins i shqiptar. Unë e quaj arkitekt i suksesit edhe... i sigurt jam se do kënaqemi dhe këtë radhë do marrëm edhe shumë ushtrime praktike, pak a shumë arrita që të zbuloj se çfarë përgatiten këtë radhë Vasili, me që e kam mik të zemrës, edhe disa gjëra që qoda dhe u befasova se çfarë ka përgatitur për këtë tre ditor. E di se do kalojmë shumë bukur dhe nga ai trajnim ne do dalëm me një qartësi më të fuqizuar, edhe do dalëm me plot guxim për të vepruar, sepse nuk mjafton vetëm dija, sepse nëse nuk zbatohet në praktik, unë them më mirë nuk të nevojitet, mos humb kohë të mësosh gjëra. Pse të zbatohet kohë nëse nuk i zbaton në praktik, mos e humb kohë. Përsa këtu, tre ditori, për mua është një përveç dijes që do marrëm nga eksperienca e Vasilit, nga suksesi i tij, nga ajo që ai bën çdo ditë, ne do marrëm edhe guxim, të karikohemi me plot guxim për të vepruar. Dhe këtë e them duke nisur edhe nga vetja, pas çdo trajnimi që kam bërë tek Vasil Naçi, un kam bërë diçka të re, kam pasur guxim që të veproj dhe të bëj diçka që për të cilën kam pasur një lloj hezitimi ose hamendje. Dhe kam thënë do it now, se ki është e momenti. Kështu që e janë njerëz se. Po po. Ti do flasësh aty, do jesh folës aty? Po, po, dhe kem edhe pjesën e... Do kesh pjesën tënde, ha? O, fantastiki. Po, ka të tjerë aty? Ka të tjerë folës? O, nuk e di. Dhe unë ti që s'ka, do të normali nuk është, sepse Vasili ka ndjeku një strategji që ka shumë gjëra për tënde dhe s'ka kohë. Po, shumë më tjarë, që edhe unë të boj vetëm një meditim aty edhe... Ok, pra vetëm ti e folës. Unë të Vasili, jam, do me tënë, distributor, edhe kam edhe skonto, edhe unë e kam thënë edhe me shaka, kështu që ju gjeni event mirë, po kush do biletat e Vasilit mund të më shkruaj në Instagram edhe do të jap një shumë mirë ndryshe nga ai tabeles, sepse jam po themi distributori i tij. Unë është viti që në 2016-ën që e ndjek rrugën drejt suksesit edhe është një nga trajnimet të jashtëzakonshme, mrekulli bërëse dhe
të vë në lëvizje dhe mëson shumë gjëra. Në herën e parë duken gjëra shumë teorike, të duken gjëra shumë larg për të bërë të vërteta, por pastaj me kalimin e kohës kur ti ulesh edhe bën ato detyrat të shtëpisë, është shumë mirë. Plus jesh edhe ambient shumë i mirë dhe për connection, edhe çofsh gjithë ata njerëz që duan të mësojnë për biznesin, është gjë shumë e mirë. Po thon gjithë kthesa madhe, kthesa madhe. Nuk e di dona sa veta e kanë lexuar kthesa madhe, mund të na japin një koment që të ti bëjmë çefin mjeshtrit, vetëm kthesa e madhe dhe ta dim se sa veta po e ndjekin. Bestseller nuk po themi numra, po duhet të kesh shitur shumë. Duhet të kesh shumë. Kam shitur shumë, sepse librat nuk i kam shkruar të për të shitur. Më thonë, nuk ka qena e unë, dhe librat nuk i shkruaj për atep, dhe këto që ndronë nërësia se nuk i qoj librat në për librari. Pukinisti ka të drejtë ekskluzive, sepse duhet që ta, në dorë ta ketë librin në se cili shqiptarë në përbot, por një jeti, një libë, targeti, nuk shkruaj libër unë për të shqitur, që të bëj lekli. Por librin e shkruaj, të nëzjerë botën time të brendshme, të bëj të dukshme dhe përsirin e të qerve. Kjo është arsia. Është vërtet, është vërtet. Nuk e di çfarë çmimi ka Sheki? E, po nuk e di, të them të drejtë nuk e di se e di Milba, e di Milba. Po, edhe po të ndonjë herë edhe kështu. Okay. Shifrat i din statistikat, shifrat fluksit aksioneve e ka Milba për sipër dhe e menaxhon shumë mirë. Po, shumë mirë, shumë shumë mirë. Kur seminari i Vasilit është tek Expo City javës tjetër, 15 diel. Edhe nuk është në Zoom, është vetëm live. Atje. Mirë, edhe pjesa fundit, ky vllajim këtu. Ky është libër fantastik në garë me veten, është komentuar dhe shumë nga media. Neve ishim bashkë atë të promovimi, u knaqëm, u bëm, nuk e di çfarë ta mund ta përjetuat ose si son se ka pa fillimin. Unë isha në Itali, erdha në Vrapë dhe nuk e di si shkoi andej. Unë isha prezent atë dhe të them të drejtën, i thashe dhe Ermalit, unë u emocionova shumë nga vetë fakti se e di duku bazuar në tema se çfarë energjie ka investuar Ermali atë dhe sa të përzgjedhura janë temat dhe ajo që ka një impakt shumë të fuqishëm për kohën dhe për njeriu në kësaj kohës është pikërisht ajo si që është tituluar libri Gara me veten. Do më thonë një nga betejat më të fuqishme, unë e thash edhe gjatë fjalimit të shkurtër që pata, gjatë promovimit të librit se të fitosh garën me veten, do të thotë të fitosh mbi jetën dhe mbi tër atë që je duke bërë. Kjo është gara më e rëndësishme dhe më e fuqishme dhe më sfiduese. Po e fitove këtë garë, ti triumfove mbi gjithçka. Nuk e fitove garën me veten, të gjitha gjëra tjera janë relative, do kesh ngecje. Beteja më e madhe është ajo me veten. Të tjerat janë vetëm kështu aksesor. Unë fillova ta lexoj edhe ishte një dimension tjetër, edhe mënyra si Ermali ka shkruajtur edhe si ka bërë. Kam ndërgjuar diçka të vogël që doja ta ndaja me ty. Po. Edhe ja, për shkak të që ke thënë edhe ti që mos shi askënd me zili dhe mos të bi keq për veten tënde kur të vëresh të tjerë që jetojnë në bollëk. Ne vetë sa e shohim në njëri që bën bollëk na vjen zili. Na vjen në. Ti mund të kesh një tim fat, madje edhe më të mirë nëse bën punën që dëshiron dhe nëse beson që jeta është bujare me ty. That's it. Po. Edhe ishte shumë bukur. Ka përmend disa nga Tony Robbins, Zioni Gigantin. Edhe vërtet nuk kam një marrëdhënie shumë të ngushtë me libra. Më pëlqen shumë të lexoj edhe kam studiuar, sepse unë kam gjithë librat i kam shumë me ngjyrim, do të thonë një bënë tush. Edhe më pëlqen të i kthehem edhe ti mbase i bëj the quotes. Edhe kam studiuar Ro? Ingjirosën i piktural, po po. Ingjirosën zgaravisi bëj atë, na si kam 100 libra dhe ashtu kënaqem. Ashtu kënaqem edhe në mënyrë se si e di me veten. Edhe ky është libër i mirë, është libër i bukur që nuk është shtrenjtë, pra kur i thash Ermanit, i thash çe ke von kaq lirë, thash se von me shtrenjtë ai dajor, më tha duhet
të qarkulloj që njerëzit të japin mundësi edhe të zhvillohen. Promovimi ishte bukur, edhe tani ai e ka në Kosovë, e ka javës tjetër në Kosovë, në datën 12 e ka në Kosovë, dhe pasaj do i marri i mbarë ditë shtetë, që si që bëm me filmin, dhe që të bëm me librin, dhe është për e promovon mirë. Tani duhet i rikëthejmë pak, është i ka vajtë shumë vonë, dhe të gjysëm, në zakonisht e kemi 20 minuta, po nga që ka pasur një nivel interaktiviteti shumë larg, 162 veta live, ishte edhe një moment që ishin 178, nuk e kam pasur me asnjë një person tjetër, kështu që brother ke një kështu mjeshtër ke një vlerë edhe reputacion shumë të lartë. Pyetja parë që unë dua të bëj është në lidhje me ishte një vajzë që thotë këtu është kjo Mirela që thotë sa qetësi të jep kur flet sheki. Unë isha i detyruar të ndërpresin një dy gjëra dhe shumë më thashtë, po lërë më shëjë, lërë më të kasë. E dhe ishte që e bugër. Atere, tre ditishti, atere, Ergini thotë unë kam punuar me shkëqindrimet. Pra, ky zotria që thotë për vlajnë në burgë, është një gjithë që zgjidhet kolaj, pra, kolaj. Kolaj nuk zgjidhet, por që do filloj sa ansat e terapisë dhe do bashkëpunim. Çfar ndodh kur çdo gjë është kundër teje dhe brendia lufton, por nuk triumfon mbi realitetin e prita themi dhe jetë. Çfar gjë ndodh kur çdo gjë është kundër teje. Dhe brenda brendia lufton por nuk triumfon mbi realitetin e vërtetë. Çfarë ngatruar themi neve këtij zotëris? Po e ngatruar si pjesë kjo sepse shiko e para një herë kush e definon se është e më të vërtetë kundër teje. Ne ndonjëherë mendojmë se diçka është kundër neve, në fakt ajo ka një mesazh dhe ka një mirësi në brendin tonë që ne të transformohemi apo të lëvizim nga vendi. Mandej, ajo që ne e quajmë realitet dhe themi, unë këtu dhe realiteti atje jashtë, realiteti nuk ekziston i ndarë nga shkaku, sepse nga ajo që ne e quajmë vetja jonë, sepse, shiko, Ermir, ajo që ne e quajmë realitet është pasoja nërsa shkaku është në brendin tonë. Për të ndryshuar pasojen, ne duhet të ndryshojmë shkaku. Realiteti është pasoj? Realiteti është gjithmonë pasoja e diçkaje që ka ndodhur më parë. Nuk ka realitet të pambarur nga pasoja. Ligji shkak pasoj. Nëse unë duhet që të ndryshoj realiteti im, po ne këtë e kemi edhe të njohur nga filozofët e vjetër të antikës. Nëse duhet ne që të ndryshojmë botën, ne duhet të ndryshojmë vetën tonë, bota ndryshon vetë vetiu, sepse bota është realiteti, është e pasoja. Ndërsa, ne jemi shkaku, unë jam fara për atë se qëfar do kori në jetën time, qëfar mbjeli unë do kori. Dhe më thonë, unë jam shkaku, nuk on shkaku diçka tje, unë jam shkaktari i realitetit tim. Ne këtë duhet të pranojmë. Dhe këtu kemi ngecë, këtu ka një diskrepancë dhe kjo paradigëm duhet të ndryshohet sepse ne e kërkojmë shkaku në diku tjetër. Nuk mund të ekzistoj shkaku jashtë meje për realitetin tim. Për realitetin tim, pra për pasojën tim, shkaku qëndron në brendin time. Unë jam fara, realiteti im janë të korurat. Çfarë do mbjellësh, do korësh. Kështu që nuk ekziston realitetar nga neve. E kanë ndërtuar situacionin e kanë ndërtuar gabim. Pra, shkunda brendia lufton por nuk triumfon mbi realitetin, pra këtu është gabim, pasoja, pra duhet të korrigjoj veten. Thotë kjo donë, inshallah nuk është ajo dona që njohu. Po t'ju pyes unë, po ju, a keni stres faktikisht, si e ndjeni veten ju të palodhur, po të pyet ty. Unë nuk lodhem, dona, nuk lodhem asnjëherë. Nuk e njoh lodhjen, nuk di të lodhem. Edhe mundi mos me flet 3 ditë, mundi të vrapoj, nuk lodhem, nuk ekziston lodhja për mua. E kam dëshmuar në shumë eksperimente. Okej. Okay. Atë gjotë ngjitet duke marr raf atje në kickbox, në judo, në judo.
Gjoda shumë i mirë, se kam shumë për zemër, Gjoda. Shiko, është kjo Olë si Gjafa që thotë që s'më këtejnë e përgjigje, për nuk e a shofë mesajin, këtë thotë kam shkujt privat, për nuk dita gjithë se kumë ka shkujt privat. Sa bugre ka thonë kjo, prap kjo donë. Shenja Luanit, janë që mbartin pak stres, se janë shumë bamirës dhe arrojnë vetë vete. Qa mendimi ke për shenja Zodiakalit? Ndikoj këto në temperament, në nivel stresi? Nuk është industria ime, jo. Kështu që nuk dua të shprehem, sepse unë i dua peshorët. Sepse vetë jam peshore, kam nindur... No, vërtet i peshorët, edhe unë peshore jam. Edhe ti? Edhe unë peshore jam. Edhe i nashë peshore, nusja i, edhe goca. Kam një respekt veçantë. Sepse jam mësuar që t'kem respekt dhe vetës që tani kjo manifestohet edhe të këtë gjitha peshore. Ore, ashtë e vërtet që këto peshore zhjen një shumë e njëra tjetër, nuk bëjnë do të punë bashkë? Ja. Jo, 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 unë kam peshore, kam partner, kam klient. Peshoret janë, për mua, janë më të preferuarit. Yes, yes. I tua peshore. Peshore t'i dua. Balanca, balanca. Unë kom dosën e rinë në rinë. Olta, thotë, në Finland për shkak të stresit mund të qëndrosh një vit pa punë. Edhe të marrësh një të në pak për shkak të stresit. Një më shumë një. Okej. Olta, është. Edhe shqetja ime. Muam vjen keq për shumë njërës që nuk i njojnë benefitet e përfitimit e meditimit e pa. Atere, Olë që thotë, përshëndetje, më falni për shqecimin, por unë vuaj nga ankthi dhe kam lexuar për ty dhe po patë mundësit më jepni këshilla të ndimoj sa të pak të më ndimoni për ankthin. Po mirë, në qëse stresi është një gjendje e një sistemi brendshëm për të ruajtur vetin tonë. Po ankthi, çfarë është? Ankthi është një frikë që ka dalë jashtë kontrollit të menaxhimit, që përsëritet në mënyrë sistematike dhe ne e ushqejmë në mënyrë të pavetdijshme rregullisht. Dhe ajo krijon një lloj ritmi në brendin ton dhe shfaqet në momente të caktuara, por nuk ndalon së shfaquri dhe nuk ka një ritëm të caktuar, po ka një ritëm të vazhdueshëm tek ankthi. Shiko, dhe krijohet një cikël i mbyllur, për të dalur nga ai cikël është definitivisht meditimi, një nga çelësat më efikas, sepse në ankth mendja funksionon në formë të një autopiloti duke prodhuar vazhdimisht frikë. Nga më të ndryshmet. Ato mund të jenë frikëra abnormale, të loj dimenzioneve, të shmendurive. Shtu që në momentin kur të instalon meditimin në përdiqëmërim, ajo fillon të relativizohet. Më njerë, që nga fillimi. Po si është kjo shkala hierarkiz, dhe vetë në stresi, pasaj është ankthi, pasaj është depresioni, si funksionon? Nuk guxojmë të shkallëzojmë në mënyrë të atyre, sepse ka edhe një fakt me që përmendet depresionin. Për mua depresioni nuk ekziston, është poshtu një definim nga shkencat konvencionale, edhe kjo i frikson njerëzit, sepse dikush duke u bazuar në disa parime, parametra, diagnostifikon dikent me depresion, dhe unë konstatoj në mënyrë të vazhdueshme, se ata që janë diagnostifikuar me depresion, nuk kanë fare depresion. Mirë po, me që dikush u a kanë mbjellur në kokë se kanë depresion, edhe ata kanë filluar të besojnë paraprakisht tek burimi informacionit, tek burimi definicionit, sepse ka qenë një mjeko ose psikolog, edhe pastaj ata e kanë ushqyer, ku shkon fokus, ati shkon energjia, po kam depresion, vinë takim me mua dhe unë i dhe me diqvar, sorry, po unë u befasova. Wow, qëfar peti të kun? Thash, unë u befasova se ti nuk ke depresion. Mo si e more unë e 5 vite vuj, mo nuk vuan nga depresionit ti, o njëri. Edhe nuk kalojnë disa dit, më merë në telefon, shpesh ka ndohë, thot, po, të flasim edhe njerë, mu mduke se nuk vuaj nga depresionit.
Shumica e njerëzve mendojnë se kanë depresion, në fakt nuk është, nuk o fare depresion, është një çrregullim, një dezorganizim i brendshëm, një keq menaxhim i mendimeve dhe emocioneve dhe krijohet një rëmuj, krijohet një vorbull atje dhe thotë, o, depresion. Nuk ke depresion. Dhe një gjë e them, publikisht, të gjithë njerëzit që e bojnë treditorin heshtjes, ato nuk rezikohen asnjëherë në jetën e tyre nga depresioni. I ashtu quajtur depresion sepse nuk ekziston. Domethënë, një herë gjithmonë do jesh i mbrojtur nga jo, sepse nuk din nga ta gjejsh atë energjinë për krijuar një format të tillë të ekzistencës së depresionit. Pra, përfundimisht, depresioni nuk ekziston. Duhet të ridefinohet koncepti i depresionit, që njerëzit mos marrën vite të tëra qetësues dhe inteligjencë artificiale që krijon më vonë dikur smundje iatrogjene, që janë smundje që krijohen nga efektet anësore të medikamenteve që i marrim ne vite të tëra. Unë di që adolescentët edhe një pjesë shumë e madhe dhe njerëzimit marrin antidepresive, që i marrin farmaci. Janë pilula antidepresant. Ndikojnë të rafet e zemrës, a nuk e di se që ndodhë. Po, në qënë se ti thua që depresionet nuk eksiston, do më thënë që e ka gjithë kjo industri i laqesh e ke e manipuluar për njerëzve vetëm për të shitur edhe për të... Nuk them ashtu në Ermir, nuk them për atë, nuk përdora fjalën manipulim ose a është industri e keqe, un përdora fjalën ridefinimi i depresionit, sepse nuk ekziston. Ai ka provim, ka frikë nga provimi, ka ankth nga provimi se kam thënë gjithnatës, sidomos tonë zonës e dhjetës. Okay. Depresiv, antidepresiv, trop edhe. Ja fut gjithë. Është problemi e pjesë vetbesimi dhe vetvlerësimi. Do të shikojmë se pa niveli është e vetvlerësimi. Vetvlerësim do të thotë aftësia për të kënaqur me veten. Dhe nëse ti ke, për shembull, ajo që quajmë ne depresion, më tepër ka të bëjë me mungesën e vetvlerësimit, më thonë, mungesën e aftësisë për të kënaqur me veten, edhe ka të bëjë me atë se kemi prishur raportin me veten, dhe në vend që të bëhemi mik me veten, e jemi bërë armik. Nuk e pranojmë veten ashtu siç jemi, nuk e kultivojmë potencialin e brendshëm që kemi sjell me vete. Nuk e njohim veten dhe nuk krijojmë fare energji për ta kultivuar vetbesimin në brendi. Thjesht nuk merremi me veten dhe më lehtë na vjen që punët përsëri vim tek ai mentaliteti që e përmenda në fillim, që punët tona ti rregullojë diçka nga jashtë dhe jo ne të fillojmë ti rregullojmë nga brenda. Kështu që për shtëpinë tonë duhet të kujdesemi ne, që nga temeli, e jo mendojmë se gjithmonë të vijë një mjeshtër dhe të në regulojë neve. Interesante. Vetbesimi është aftësia për të kënaqur me veten. Në atë ish. Shumë e bukur. Okej. Kjo thotë Ermali në një post ofendoi mësuesen e ti, që mendim keni. Shikoj, Lidia, nuk është e vërtet kjo gjë, janë që se do, ma qëmë në mesaj në WhatsApp edhe do të t'jap shpjegimin, po nuk është e vërtet. Ermali ka vllajin pedagog, ka kunacër, dhe ka një marrëdhënie shumë të mirë me pedagogët. Se je që ishtë për mua, mendimi kam për, unë Ermali në dua dhe kam mendim të mirë, kështu që kjo është përgjigja ime. Profesori, është pedagog, kështu që... Kur keni me bë kurse private? Kurse private në varësi të shkrimit. Shkruajni aty edhe mund t'i bëni seanca individuale, terapi në çift ose mbase edhe në grup. Mirë, ditën e diel për herë të parë, unë organizoj një meditim në shpellë, te shpella e Pollumbasit, këtu afër Tiranës është, dhe të shkojmë me furgon, me autobus nga sheshi në deri atje, te fshati Pollumbasit, aty do zbarkohemi dhe do ecim, do bëjmë meditim në ecje 40 minuta, dhe pastaj do futemi në shpellën e Pollumbasit, do bëjmë një meditim më tepër se 2 orë dhe përsëri pastaj 1 orë do zbresim poshtë duke bërë meditim në ecje në një restoran aty tek fshati i Pollumbasit. Kemi organizuar të ketë një drek darke e kombinuar dhe të bëjmë një mastermind dhe secili pjesëmarrës
dhe ketë edhe një certifikat pjesëmarrjeje, pra për herë të parë të meditosh ditë deri në 3 orë në një shpellë. Të gjejsh qetësi në qetësi, sepse vetë shpella simbolizon qetësinë, edhe shumë transformime dhe shumë përndriqe kanë në historinë e njerëzimit kanë ndodhur në shpellë, edhe vetë efekti i shpellës është i jashtëzakonshëm. Unë jam i lumtur, jam jashtëzakonisht i lumtur që kam mundësinë dhe nderin që për herë të parë në Shqipëri të organizoj meditim në shpellë, dhe kjo do ndodhë ditën e diellë, më datën 13 nëntor. Pra kjo e djela që vjen. Kemi akoma vende të lira. Besoj se janë edhe 5 vende të lira, nëse do në dikush është i mirëpritur. Në çfarë ore është iki? Po do nisemi nga sheshi Nën Tereza në ora 10 paradite dhe do kthehemi kaj në ora 6 në mbrëmje dhe jemi përsëri në Tiranë. 6 në mbrëmje. Po, transporti është i organizuar. Çfarë duhet të pas me vete? Po me vete duhet me pas një tapet joge, një jastik, një veshje komode me që të futemi në shpellë, me pas siza dielli, besoj se koha do jetë mirë, krem dielli dhe të gjëra, me që janë i veshur komod. Pa kollare. Pa kollare, pra, normalisht ecje. Edhe sa minuta 40 minuta ecje, ja? Po, parafërsisht 40 minuta. Meditim në ecje, do shkojmë në kolon, në resht këshu, ku unë e përvesoj shumë mirë atë pjesën e meditimit në ecje, që përcillet me disa mantra. Pra, ne dhe kemi ardit diku te 4 ore pak te për meditim. Në ecje dhe di llojet e meditimeve në shpell, kështu që për të gjithë ata që duan të mësojnë meditimin dhe duan para së gjithash, duan të përjetojnë një eksperiencë të jashtëzakonshme, ku ka më mirë se sa meditimi në shpellë. Unë kam qenë vetë me një mikën time, kemi medituar në shpellë, mrenda nuk ka asnjë lloj rreziku, më thon shpella është e sigurt, kemi marrë leje që të shkojmë si grup aty, kështu që vetëm duhet të vendosësh dhe të pasurosh jetën tënde me një eksperiencë të jashtëzakonshme. Fantastike, super, mirë, shumë mirë, mirë që na i the. Ta temi dhe atje të kë ajo postimi që do bëjmë. Me që jemi këtu të kjo, ti ke dhe një në Zvicër, ke dhe një në Kosovë? Po, tani da kemi një trajnim më 4 dhjetor në Minit të Gjermanisë, në Augsburg, o një vend në mes Minhenit dhe Stuttgartit, dhe në mënim dhjetor da kemi një trajnim të pathieshëm në Tetovë. Më thonë për herë të parë në Maqedoni do të mbahet trajnimi të pathieshëm. Në të tokë. Në vendinjën time. Në vendinjën tënde. Vendinjën tënde e letë fundit. Kur është në të tokë, që date? 11 dhjetor. 11 dhjetor. Dhe në datën 4 dhjetor është në Gjermani. Në Gjermani, yes. Paska gentle fool. Shiki, pyet njëri edhe thot, a ka terapi për TikTok? TikTok, Facebook, rrjete sociale, janë këto droga digjitale? Po, ka. Që të grinë. Po, ka, është e varësi. Do me thonë, gjithka që ne konsumon njërë të qregullt, të pruar, kryon varësi. Çdo gjë e tepërt është e dëmshme. Është e dëmshme, shumë bukur. Përdojmë dhe të stafi jonë këto. Po. Pra ka një terapi vetëm për këto varësit? Po. Varësia është një smundje shumë e rrezikshme. Mrekulli. A ekziston ligji të tërheqjes? Po, pa tjetër që ekziston. Unë e kam ridefinuar, po tani nuk dhe flasë për ligjin e tërheqjes, për nuk ekziston. Nuk ekziston? Jo, ekziston, po, ekziston ligji i dhënjes, po neve më vjen më mirë themi se mund tërheqim se sa t'japëm. Nuk japëm me kënaqësi, më me tepër kënaqësi marëm, edhe kjo korespondon se ligjin e tërheqjes është definuar nga dimensioni mendor dhe jo nga i shpirtëror. Shpirti don të japë, mendja don të marë. Tani, nëse flasëm për ligjin e tërheqjes, flasëm nga konteksti mendor. Nëse flasëm për ligjin e dhënjes, flasëm nga konteksti shpirtëror. Mund të jetë të mbjelli, sepse i garantoj të korura dhe diku, dhe jo të kori dhe të shpresoj se dikush tjetër të mbjell.
Po, për këtë mund të bëjmë një live më gjatë. yes. Thotë kjo pranvera, përshëndetje dhe unë e kam ndier energjin e pëmës, pa e shtrëngoj, mos më pak ush, e thonë që... Po, pëmët janë mistike, kush din të ndëgjoj. Ne sa më tepër e kultivojmë që sinë, atë më shumë mund të ndëgjoj. Mund të ndëgjojmë edhe gjallërinë që ka një pëmë, sepse është shumë e bukur, pema ndodhet në vendi ku takohet qielli dhe toka. Dhe është me rënje thellë në tokë dhe është me degët lart në qiell. Dhe është një dimension mistik, dhe unë sugjeroj që të praktikoni meditimin në një të uleni atit të mbështetini tek pema dhe të kaloni momente të qetësisë sepse ka një efekt mistik për transformimin tonë. Praktikoni këtë, please. Ok, super. Kur të vini në Lozhan, në Zvicër? Edhe pak, unë në Zvicër jetoj, po fajet i ka Shqipria, nuk shkëputem dot nga këtu. Fajet i pozitiv, sepse më rijet këtu. Në Zvicër kam jetuar 36 vite, dhe tani më tepër me preferoj Shqiprin, Kosovën, Maqedoninë, më pak Zvicërën. Po do vi. Po jera atën, ja në kene edhe bëjmë që këllë. Super. Mirë, edhe fundit, për ta mbyllur, nuk e di mbaruar gjithë pyetjet gjëra, domethënë rekordi vazhdon. Ne kemi një traditë që japim një ofertë. Do na japësh një ofertë? Për shërbimet e tua, për terapitë apo për gjëra për shembull që 24 orë gjithë ndjekësat tanë që kanë parë live-in sot edhe deri nesër nëse do shohin. Të të shkruaj në WhatsApp, në Instagram edhe të përfitoj një promo code. Po, në japësh këtë mundësi? Po, në trajnimin e radhës, ABC-ja meditimi, që të zgjas 2 orë në Zoom, të gjitha ta që pojnë nga tani që në ndjekin neve dhe kënë 30% zbritje. 30% skonda, o, 30% super. Për trajnimin e radhës, ABC-ja e meditimit, një nga trajnimet më të preferuara që kam. Ok, super. Gëzha s'konton. Thank you, mjeshtër. Thank you. Kjo na duhet shumë, sepse duam që ti apim një dhuratë dhe ti apim një qka të mjerë. Mirë, falenderime ka pa fund, zemra, gjera, dhe më thënë që janë shumë të mjera. Nëse kene të qka tjetër për të thënë, unë me programin tim mbarua me sukses. Nëse dëshiron të thuash diçka tjetër, ok, nëse jo... Vetëm shkurtimisht, sa për mbyllje, një fakt shumë esencial është ky që shumica e njerëzve nuk besojnë, e kanë vështirë të besojnë, se mendja jonë mund të qetësohet. Për atë nevojitet meditimi. Kur ne mësohemi nëpërmjet meditimit ta qetësojmë mendjen, pra, në të njëjtën kohë, kuptojmë se kjo është e mundshme dhe kuptojmë se ne nuk jemi mendja, po mendimet ndodhin në neve, nuk jemi trupi, po banojmë në një trup, fillon transformimi jo para kësaj. Kështu që unë ju them se në përmjet meditimit do zbuloni një dimension të jashtëzakonshëm në brendinë e juaj, sepse ajo që krijohet si barierë dhe që është ekzistenciale për momentin tani, si barierë është e mendja jonë. Por, kjo nuk ka të bëjme asë një loj negativiteti për mendjen do, neve mendja në nevojitet, dhe është jashtëzakonisht e vijshme dhe në të njëjtën kohë e rrezikshme, nëse ne nuk arrim që ta menaxhojmë atë dhe të shpëtojmë nga kontrolli i saj. Mendja bëhet edhe më e rrezikshme, ku ne e trajtojmë atë si shefi jo, si patroni jo, dhe jo si shërbetor. Mendja ekziston për të na shërbyer neve dhe nuk ekziston që ne t'i shërbejmë mendjes. Kështu që këtë diferencë mund t'a ofroj vetëm momenti ku ti do të kuptosh se je më i madh se sa mendja jote. Dhe ajo është vetëm një mekanizëm që ti të është dhënë në disponim që të menaxhosh jetën në këtë planet. Falë meditimit që e ka krijuar Perëndia si aftësi, ekziston mundësia që ne ta shijojmë edhe këtë dimension të ekzistencës tonë në këtë planet.
Kaç, miku im. Falenderoj shumë, mjester, në knaqe, edhe ishte i mrekullueshëm. Falenderoj shumë. Edhe unë të i të namaste dhe nap i mirë. Dhe sa bukur të toni të gjithë. Namaste. Yes.